24 shkur 2022, 2 vjet më parë, për Ukrainën nisi një fillim i ri. Epokë që hapi një dritare të re jo vetëm në vendin lindor të kontinentit të vjetër, po ndryshoi gjithë ekuilibrat, politikën ndërkombëtare deri tek hyjmet që tregjet ofrojnë për konsumatorët. Bota nuk do të jetë më e njëjtë pas vendimit të Kremlinit për të nisur pushtimin e Ukrainës në shkallë të gjerë dhe ditët e para ishin vërtet tragjike. Trupa civilë është që mbulonin rrugët në periferit të Kievit, Mariupolit, Kharkivit e Khersonit, apo edhe shumë qytetet e tjera, ndërsa beteja po zhvilloi në disa fronte dhe pakush mund të besonte që karvani gjatë i tankeve ruse nuk do të hynte asnjëherë në zemër të vendit, në Kiev. Javët kaluan dhe ajo që po shfaqe ishte thjesht mizoria e krimeve të ushtarëve rus dhe grupeve paramilitare. Masakra e Buchas tashmë është dokumentuar, ndërsa Ukraina humbi edhe një qytet tjetër që sot është pothuajse fantazm, Mariupolin, që për dekada ka shërbyer si një port industrial dhe një nga qytetet më të zhvilluar të Ukrainës. Mira viktima, mes të cilve gra e fëmijë të pafajshëm. Nga Lvivi deri në Kharkiv, pushtimi ruse ka vuajtur e gjithë Ukraina, ndërsa ushtria vendase dal nga dal vendosi një kufi imagjinar, duke detyruar forcat pushtuese të bënin një hap të madh pas, e duke pranuar kështu edhe dështimin në misionin për ta pushtuar të gjithë vendin, e më pas për të instaluar një qeveri kukull të drejtuar nga Moska. Edhe pse pas 24 muaj situata duket më stabilizuar dhe e qetë, Ukraina vazhdon të mbetet e pushtuar në pjesën më të madhe të rajoneve lindore, ndërsa her pas here shpërthimet zgjojnë edhe mangthet e banorëve të Kievit, Lvivit apo qyteteve të tjera të vendit. Plagët e luftës nuk janë vetëm fizike, por edhe psikologjike dhe të tilla ka shumë në mbar vendin. Shqipëria jonë e vogël është e rreshtuar qartësisht që në momentin e parë për krah viktimës që në këtë luftë kërkon lirin, ndërsa dal nga dal po përpiqet të kthej faqe dhe të shikojë nga e ardhmja, edhe pse ajo sot nuk mund të duket ende për te horizonti të bllokuar nga rrethet e luftës. Нашу незалежність. Dea Haxhi është një shembull i Shqipërisë që në të tilla konflikte beson se mund të bëjë shumë nëpërmjet mjeteve që ka në dorë. E lindur në Tiranë në një familje intelektuale, ajo botën e ka zbuluar nëpërmjet librave, ndërsa sot pas shkollimit në Mbretërinë e Bashkuar për marrëdhënie ndërkombëtare, jeta e ka zhvendosur në Kiev. Vetëm pak muaj pas nisjes së luftës, Dea kaloi kufirin me Polonin për të akomoduar në Lviv, ku efektet e luftës ishin pak të dukshme, por gjithsesi prezente. E pranon me kënaqësi ftesën tonë Dea, që nga apartamenti i saj në Kiev na rrëfen ditët e saj në Ukrainë, ku menaxhon fondet e Care International dhe ka detyrën që ato t'i adresojë tek shoqatat lokale, të cilat po përpiqen të shërojnë plagët e grave të luftës së Ukrainë. Unë në Ukrainë jam prej një viti e gjysëm, jam duke menaxhuar një projekt që financohet nga USAID, po ndihmojmë personat që janë shpërngulur nga konflikti në Ukrainë me ndihmë humanitare, duke restauruar banesa, gjithashtu kemi aktivitete për mbrojtjen e grave dhe vajzave, duke ofruar shërbim psikologjik.
Kiev ishin qytet madhështor, që as shpërthimet apo alarmi sirenave nuk ja prish magjin. Personazhi jon e jeton çdo ditë me ritmin e një pentagrami ku notat e ulta e të larta të diktojnë muzikën që do të dëgjosh. Çanta e saj është gati në çdo rast, sepse sulmet ajrore si ai pak ditëve më parë në Kiev janë kthyer në një normalitet tashmë. Mund të them që jeta është shumë e mirë, prandaj kam zgjedhur të vazhdoj gjatë në këtë mision. Ka një natyrë të bukur, Kiev është metropol, ka një jetë sociale të pasur, ke mundësi për të pasur një jetë, të thoja, normale, dinamike, madje, që mua më pëlqen, edhe po kështu shoh që në Kiev gjithashtu edhe vendasit vazhdojnë në normalitet. Nuk e shikon efektet e luftës, pasi ndërtesat janë dhe me thëmë të paprekura kryesisht, në pjesën qendrore që unë përshkoj më shumë në përditshmëri, restorante dhe bizneseve janë deri në mesnatë, dhe me thëmë pas asaj është ora policore, është sistemin e shtetërimit, dhe me thëmë që nuk lejohet lëvizja. Alarmet gjithashtu vazhdojnë, po kryesisht le të themi që janë në orët e para të mëngjesit dhe nuk ndodhin çdo ditë, domethënë në periudha pas vitit 3 dhe fillimit janarit ishte më intensive në atë aspekt, deri diku edhe pritej. E rritur në Tiranë, Dea ka dëgjuar që në fëmijëri rrëfimet e një sulmi të mundshëm të armikut, e ka parë me sytë e saj edhe bodrumet në shumë prej ndërtesave. E kjo është një histori që përsëritet si një deja vu e çuditshme që të kujton se shpeshherë e shkuara është ajo që na mëson për të qenë të përgatitur për atë që na pret për të ardhmen. Sigurisht më e mirë është të jesh në bodrum në rast se e shikon që sulmi do jetë që ka gjasa që tjetë për shumë në drejtim të Kievit ose aty ku je, ku ndodhesh. Po ka raste që është okej, okay, domethënë edhe këshillueshme sa kohë që je larg dritareve, shkosh në korridor ose në banjë ose edhe në parking, jo gjithmonë bëhet fjalë për të shkuar në një bodrum të mirë fillt. Edhe këto kufizimet energjisë ujit që kam qenë vjet në kohën e dimrit në Ukrainë, i kemi përjetuar nga dhjetori deri në shkurt, të kujtojnë pak, do thoja, më shumë do me thëmë këto kufizimet e dritave dhe do me thëmë të presës, oraret, për të organizuar për ditën kanë qenë më të ndjeshme dhe do me thëmë të mos në një kohë kur edhe temperatura në dimër ishin minus 10 gradë, minus 20 gradë, ku dimër është pak më mirë në atë aspekt. Dhe të në qdo stil ndryshon stili tendenca e alarmeve, në kohën që kam qenë në Lviv, ka qenë zakonisht ditëm, kështu që në gjithur me zyrën kemi pasur, kemi një bodrum të një hoteli aty dhe aty shkonim se erë kishte alarme dhe në një të nkohë vazhdonim dhe punonim edhe normalisht. Ka shëtitur botën dhe ka provuar disa nga eksperiencat më ekstreme në vende me konflikte të dhunshme fetare, ushtarake dhe sociale, e madje në një kënd vështrim, e tillë ka qenë edhe jeta e saj në Tiranën e përpara viteve 90. E ne i kërkojmë që Dea të na bëjë një krahasim mes shqiptarëve, mes detare sigurisht gjaknzet dhe ukrainasve të ftohtë, jo prej erës së stepave lindore, por për shkak të një kulture që mbizotron ato vende, ku shpeshher ligjin e bën logjika e më të fortit, ndërsa karakteristika më e madhe e njerëzve është disiplina. Nëse do përgjithsonim, nuk është një kulturë aq e ngjashme me Ballkanin në pamje të parë. Sepse nuk i tregojnë ai shumë kjo tipike, nuk i tregojnë ai shumë emocionet ukrainaset, janë më pak të drejtë për drejtë, janë popull i guximshëm, shumë patriotik këtu, shumë njerëz domethënë duan të qëndrojnë pavarësisht në përgjithësitë këtë persona shumë që janë kthyer. Kemi edhe goxha të përbashkëta në këtë kohë, për shembull në kultura e kafes, tradicionalisht ukrainaset pinë çaj.
Ndjesitë e shpërtimeve në distancë apo të sirenave mbi kokë, kur nuk e di as pak se çfarë mund të vijë nga qielli, janë të çuditshme, por njerëzit janë përshtatur me këtë realitet, edhe pse rreziku qëndron për her pas derës. Ndoshta 2-3 herë ka pasur raste që kam dëgjuar edhe shpërtime. Katër raste sigurisht është një eksperiencë më e vështirë, por që prapë të thoja e kam përballuar. Flet rrjedhshëm gjatë gjutuhuaja, ndërsa në Kiev puna e lidh me njerëz që luftën e kanë vuajtur personalisht. Eksperiencat e tyre janë nga më të ndryshmet e duke jetuar vetë këto situata, nuk është as pak e lehtë që të menaxhosh edhe emocionet personale. Po, dhe thoja që në një mënyrë të shëndetshme, sigurisht është mirë që, dhe me thënë, që i kam bjerë, jam një person që e bëj punën me pasion, dhe në një të nkoj dhe për shikon, sigurisht është pjesë edhe punës, pëse më ka të reshur ky sektor, për shikon njërës që kanë vështirësi, për letër raportet, shpesh, dhe me thënë, sigurisht që është e fuqishme dhe është diçka që më prekë. Po, në të njëjtën kohë mendoj që kam mësuar të kanalizoj këto emocione që të jem e motivuar për atë që bëj, sigurisht mbaj balancat, të kemi jetë normale në kohën time të lirë, gjithashtu pjesë e punës është që kam mundësi të udhëtoj shpesh, kjo ka qenë gjë e mirë, kam pas mundësi të vizitoj shumë vende që ndoshta kisha ndërruar dikur të shikoja dhe s'kisha menduar të kisha arritur të shikoja. Si mund të shkosh sot në Kiev? Po jeta si por jetë në kryeqytete, shërbimet e transportit, tregtia, jeta sociale dhe ajo e natës vazhdojnë të rrjedhin normale? Jeta vazhdon në kuptimin që të rrin, po i shikon, Kievi ka shumë gjallëri, do thoja po ashtu dhe në Lviv, i shikon të ndjekin dhe vazhdojnë universitetin, nuk është online. Nëse e ndajmë me kategori gjinore, sigurisht që shikon më shumë vajza dhe gra në jetën sociale. Një shqiptare në Ukrainë, por edhe një ukrainase në Shqipëri, për të denoncuar brutalitetin e forcave ruse ndaj njerëzve të thjeshtë civilëve gjatë 24 muajve të luftës së përgjithshme. Svetlana Bacevanova ndodhet në Tiranë ku ka prezantuar librin Ukraina, një krim lufte, ndërsa në ambientet e kryeministrisë janë ekspozuar disa nga fotot më domethënëse të luftës në Ukrainë, të cilat do të qëndrojnë aty, të varura si një dëshmi e gjallë për rreth një muaj. Dy ditë më parë mendova që duhet të dokumentoja atë që bën dhe bëjnë rusët në Ukrainë. Bëra një thirrje të hapur për të gjithë fotografët që punojnë në Ukrainë dhe morëm rreth 6000 imazhe që tregojnë aspekte të ndryshme të luftës. Më pas zgjodhëm 365 foto nga 93 fotoreporterë të ndryshëm. Është një instrument i fuqishëm për mobilizim dhe për të dokumentuar luftën. Ky libër tregon histori të tmerrshme të krimeve të kryera në të gjithë Ukrainën, ndërsa rrëfen se çfarë kanë përjetuar ukrainasit gjatë 2 viteve të fundit. Pesë dhjetë fotografi dëshmirën qetëse, parë nën lupën e fotoreporterve nga mbarbota, ndërsa një prej tyre rrëfen momente dramatike të asaj lufte që e ka ndryshuar Ukrainën një herë për gjithmonë. Un kam parë atë që mund të bëjnë rusët. Kam parë krimet e tyre që në ditët e para. Gjëja më tronditëse që kam parë është masakra e Buçës. Kam parë gjëra aq të tmerrshme që as mund të fotografosh.
Presidenti Zelenski dhe ushtria ukrainase kanë bërë thirrje shpeshherë që Ukraina si të larguar në ditët apo muajt e parë të luftës, të kthehen në vendin e tyre dhe jo thjesht për të luftuar, për të treguar unitet dhe për të dhënë shembullin se askush nuk dëshiron ta braktisë vendin e ta lejë të bjerë në duart e rusëve. Dhjetra mijë ukrainas kanë dëgjuar zemrën dhe kanë marrë vendimin për të rikthyer e rindërtuar jetën në shtëpitë e tyre, edhe pse kushtet janë ende jo shumë të mira në disa zona të vendit. Nuk ka linja ajrore, ufi ka rradhë gjata. Më ka rastisur në berë që kam pritur, për shumë në divje vetëm një orë nga Polonia, po më ka rastisur që ultimi ka marë 15-16 orë, vetëm pritja në kufi, dhe më thëmë autobuza njërin bas tjetrit, në tren nuk gjeje dot bilet sepse janë të kufizuara, kështu që sigurisht që dhe më thëmë mund të kuptosh situatën për personat që vendosin të kthehen ose të vinë thjesht për vizitë. Prej një popullsie prej gati 24 milion, kemi 6 milion refugjat në bashkimin Europë, shumë shumica, dhe në 6 milion janë akoma jashtë, edhe nga këto 6 milion, besojmë më përpara ka qenë pak më e lartë, sepse 1 milion janë kthyer, rreth 4 milion janë shpëngulur, veç nga këto janë shpëngulur brenda vendit. Por cila është vështirësia më e madhe me të cilën është përballur DEA në Ukrainë gjatë një viti e gjysmës si drejtuese një misioni ndërkombëtar humanitar? Po zakonisht kujtohen më shumë kohërat e fillimit, sepse tash disa nga këto momente të vështira janë bërë edhe pak pjesë e eksperiencës. Një javë pasi isha zhvendosur në Lviv, nisi domethënë për herë të parë mision sulmet me raketa edhe kundrejt Lvivit, domethënë edhe nuk pritej se ishte edhe shumë afër me Polonina, po mendoj që ndoshta do nisi një konflikt midis Rusisë dhe NATO-s, domethënë në të kohë Lvivi u bë komplet errësirë. Afganistan, Bangladesh, Irak dhe Kosovë. Në Prishtinë ka qenë një stacion shumë i rëndësishëm me karrierën e DEA-s së shkolluar në Perëndim, por cilat janë ngjashmëritë e brutalitetit rus me ato që lanë serbët në jetën e shqiptarëve të Kosovës si pasaj? Në 2 janar në Kiev pati mbi 70 sulme me raketa, në arkun e dronave, kështu që ishte goxha situatë e vështirë për Kievin. Dhe po shoh që po shënjtrohen edhe qendrat humanitare. Do thoja në këtë aspekt më kujton atë që kam dëgjuar në Kosovë, që kam lexuar, po kështu ka pasur edhe shumë kombaroj lufta. Ishte një nevojë shumë të madhe për të restauruar banesat, objektet kulturore. Njerëzit janë ata që i japin gjyra jetës së Dea Haxhit, shqiptare se cila kërkon të kuroj plagët në shpirtin dhe zemrën e ukrainasve nëpërmjet punës së përditshme që ajo bën në terren. E ndërkohë që dy vitet në pjesën tjetër të botës kanë rrjedhur, tashmë lufta në Ukrainë nuk është më në plan të parë. Bilanci i shifrave është tragjik, më shumë se 200 fëmijë të vrarë, 500 të plagosur, por ky numër mund të jetë disa herë më i lartë pasi shumë zona mbeten të pushtuara dhe nuk ka ende asnjë informacion. Dëmet nuk janë vetëm me njerëz, por edhe në infrastrukturë, pasi 1721 shkolla janë dëmtuar rënd dhe 140 të tjera janë shkatruar plotësisht. 10 spitale të dala jashtë funksionit, rrugë, hekurudha, porte detare dhe ura. Gjithçka që ngelet pas është tymi dhe zjarri, ndërsa dëmet materiale dhe ato në njerëz janë vetëm një pjesë shumë e vogël, e shenjës që kjo luftë po le tek tema ti njerëz si Dea Haxhi po përpiqen t'i rehabilitojnë nëpërmjet një procesi që ka nisur dhe do të vazhdojë gjatë. Что там написано? Не знаю.